Një kafe me RTS ka nisur rrugtimin e saj në çdo qytet të vendit për të mësuar rreth preferencave dhe sugjerimeve të shikuesit shqiptar. Bisedat tona nisën me brezin e tretë në kryeqytet ku dallohet marrëdhënia ngushtë që të moshuarit kanë me ekranin e RTS-s. Cilat programe ju pëlqejnë më shumë nga radio televizioni shqiptar? Të gjitha i shikoj. Mua më pëlqejnë të gjitha të radio televizionit shqiptar sepse dikur kam qenë punonjëse atje. Edhe çdo gjë për mua është e bukur. Po shohim sport, filma, çka ka me fjalë, ato emisionet që bën me shumë bukur që janë shumë me fjalë. Muzikën, lajme, gjitha. Kërë të shoja? Të gjitha më pëlqen ato. Më pëlqen që gjitha, të them të drejtë filmat i kam qef. Edhe këngët i kam qef. Po thuj se të gjitha, sidomos programi tret dhe i dyti. Vetëm filmat shqiptare zë më shumë më pëlqen. Të apasionuarit pas ekranit kanë kërkesa specifike rreth sezonit të ri që po afron. Unë në sezonin arsëm kisha dëshirë të flitet vetëm për shqiptarët, jo për botën. Si jetojmë ne shqiptarët, si kemi jetuar dhe si duhet jetojmë sot neve. Emisione patriotike, emisione për të zgjuar ndjenjen kombëtare. Nuk pasqyrohen figurat dhe intelektualt që kanë dhënë kontribute shumë ndaja dhe deri sot janë evidentu. Janë të heshtur. Futboll, në i lajmë, në i lajmë mirë, për spakur. A tjetër sportin e ti, unë kam lujtë vetë futboll, këshu që mos më pjëtë për sportin. Shof, shumë herë, ma shumë vret nga e kaluara. Në gjonë që ikën, shif për para. Dhjën nga mrapa, nga kealë. Po ku të qëkosh? Më shumë për fëmit, për edukimin e fëmive, mendoj unë. Në basës kanë shumë nevoj, po me gjitha të nuk humbet gjë, në qofë se me ndonë për edukimin e fëmive.